Autoriteti rrugor shqiptar dhe drejtoria e përgjithshme e shërbimeve të transportit rrugor nëpërmjet një njoftimi për shtyp bën të ditur se në disa zona të vendit vazhdon të ketë vështirësi në qarkullimin për shkak të motit të keq dhe temperaturave të ulta, por përgjithsisht gjendja e akseve nacionale paraqitet e përmirësuar. Kështu në qarkun Elbasan, aksi Librazhd-Steblev është i hapur, por ka ngrica dhe kalimi kryhet me zinxhir. Aksi Elbasan-Gjinar kalohet normalisht. Rekomandohen zinxhirët për shkak të ngricave në aksin Librazhd-Steblev dhe këshillohet që të evitohen parakalimet në vendin ku rruga ngushtohet. Ndërsa në qarkun e Korçës, vazhdon puna për hedhjen e kripës dhe skorjeve në akset me prezencë të ngricave. Temperaturat gjatë natës kanë qenë të ulta, ka segmente rrugore ku formohen ngrica, ndaj rekomandohet që mjetet të jenë të pajisur me zinxhir. Në qarkun e Kuksit është bërë pastrimi rrugëve dhe janë spërkatur me krip disa akse i qarkullohen pa zinxhir. Në akset Kukës, Draj, Reç dhe Bajram Curri kam ka prani ngricash. Ndërsa në qarkun e Dibrës vazhdon hedhja e kripës për shkak të temperaturave shumë të ulte gjatë natës, ka prani ngricash në akset Ura e Çerenicit, Steblev, Peshkopi, Qav Draj, Qav Bualli Krast, si dhe në segmentin Slov Kalaja e Dodës. Ndërsa në qarkun e Shkodrës vazhdojnë temperaturat e ulta, aksi Qafmali, Flet dhe Qafmali, Qafshllak ka ngrica, të cilat po trajtohen me krip. Edhe në aksin e Razmës ka prani ngricash dhe qarkullimi në këto rrugë rekomandohet të bëhet me zinxhir.